Ky emision përmban vendosjet produkteve. Jo me qikat e mia, nuk na nal policia. Qabre pianisim? Qa pianisim? Emision. Miq të nderuar, përshëndetje. Miloti po më thot pianisim, unë ja kom nisë moti, për shkak se kemi filluar përgatitjen që vitin e kaluar, që të sjellim miq të nderuar para jush gjëra të freskta, gjëra të mira, e unë normalisht jam me çikat e mia dhe nuk më ndal policia. E do i kop xhelozia pse si kanë çikat e mia. Edhe këtë vit miq të nderuar në majet të gjuhës me Olën, Rudin edhe Dean, natyrisht edhe me bendin e emisionit majet gjuhës me Fationin, me Arbrin edhe Erzën, por ne shqiptarët e kemi një fjalë, një fjali, shumë të mirë, bashkimi bën fuqin. Këtë vit, jemi bashkuar me restoranet më të mira në Kosovë, të gjithë të gatshëm që të sjellin shefat e tyre më të mirë, krye shefat në studion e emisionit ton, që të përgatisin receta fantastike për ju. Mirë po, para se me kalute shefat, para se me kalute partnerët, unë dëshiroj një big shuplok. Apenini zhurmën! Shuploka të shumë të praktikisht për ekipin realizues të Radio Televizionit 21, për djemt prak pa kamerave, për Beratin, Sadikun, Gynerin, Okin, Kushtrimin, për Astritin, Agronin, Hajdarin, Milotin, Benin, për të gjithë ata që përgujtesen, praktikisht që ky emision të dalë sa ma bukur. Natyrisht, prapa kamerave që ndronë me aparatin e vetë edhe Fatlumi, po me Fatlumin du mu prish. Du mu prish me ty, du mu prish me Fatlumin se kur s'pëm qëtë hold, gjithë pëm qëtë trosh. Nëjse unë e trosh, jo, për s'ka lidhje. Qysh më s'pëkon e trosh? Shko të shpia, hamir. Shko në restoran, hamir. Po, qysh, a bënë më s'me hongër të Tifani për shemull? Tavën me Elbasan. Zbënë. A bën të hibi me shku për ullqene më smunol, mi marra ta sendviçat e mirë. E më s'flasë dhe dosen e tjera. Ose, a bën me dol natyrë, e më s'mi hongër dosen e që i bën arsim këqiko aty ofër ujit, të ajtë farbeni i bukur që pja harroj gjithë emnin. Jo, nuk bën. Nuk bën dhe? Nuk bën, për ndryshe, që kjo është e nveri, me nverin jeni mësu. Me që tësë jeni mësu, zakonisht Florina ka ardhë prej Tifanis, që pa të emni ty? Angeli, që saj bukur Angeli? Arsimi? Shef, grande ku je bre, po grande bre je, gjithë ke qenë grande. Për ndryshe, le që mishin e bën shumë unik, që e ko, Nika Qamak, me mazë zime. E ka për detyr, kur ti vi radha, shef grandes, me bo edhe ka qamakur, veç për mu. Edhe mund vjen keq që ju s'kini mi provu, po mundeni mi provu të Beck Sefers atje, të gjitha ato që i bën shef grande. Ndërsa, këndej, ku je zik, atë ka marrë molli me po. Ko gjëmati, që një vjetës jena po zik. Nëjse, une kom hongër në Hotel Emerald, mirë po, mu pas jena po, se ti mra pa atje në kuzhinë, e zakonisht kamarierat, e veç kamarierat shkojnë i thojnë, o Zek, o ardë gjeri, o ardë gjeri. Qa bën Zek, apo lodhësh? Ko gjamir. Ko gjamir, ko gjamir, Emeraldi po të lodhë. Ha! Dë me thone kemi edhe Hotel Amazonën, te Amazona baje gishpesh shkoj se krit neja ti bëjnë në Hotel Amazona. A u lodhë? Po e di. Qërë këta kom qitu në Dry Age, atje? Po, ndër specialitet tuna, ma shumë dhe gjëshitën, edhe janë qeshme edhe i preferet gjithë dhe bëshi ju. Shkojmë të Amazona në Dry Age, e kemi edhe një avanturist që jetë, rrë në Zvicër, herë në Gjermani, edhe ku the tjetër, shkon ti? Qështë da. Këto e kemi për herë të parë, të na. Da, Serafina Plaza, vi unë, nda peja. Qashtu?
ishte kuzhina. Përndryshe unë e di se Rafinën, po ty s'kom pa kor. Po na, la që... As t'kom pa këto. Jo shumë i ngarkume, nuk kom kohën. I kalzëm ka për shëtit kështu, ani që tash që s'ka viza. Pak në Spanje, kam rëndu 12 vjetë, atje në Amerikë, kom vënu me steka. Në Amerikë, do t'na s'jel steka. Steka do t'na s'jel. E, dhe Meridian Kitchen, te Meridian e di qka ho, se jeni që aty të dera shpis. Edhe? Po, që a kime në për pregadit kur vjen ti? Qka doni, be? Qka doni? Qka doni? Qyre, adin qka, nona eme gjithë më thojke, më sëmtuj qka dush, po që tja emnin se ma let e kam. Qka dietale për të gjithë. Për mu dietale? A mës po të dukna që i maj dietu na? Ja, pak me të bo diet, pak me... Pse a ke që po të dukna? Jo, shumë e mirë. E ani pse mi he kila të ne? Qysa e mirë, jo që shë gjithë. A me he kila e në veru ne? Me të letu pak. Mu me më letu? Jo, zemre, me më se më leto. Unë e ty të letoj për që ti mikrofoni se... E, a ka Meridianin a i shef tjetër? Po da me më do pësu. Ti ki me ardhë këtu me bo unë e me hongër, jo me më do pësu. Qëre, tha, me do pësu. Fatë lumi e ka për detyr me më qitë hall, a me hongër unë e kom qef me hongër. A po, bre, rësh? Po, a shkojnë a unë e ti për i nati hajnë a mirë atje. Shkojnë, a që i kam pullat. Oh! Fantastike! Na duja të dina se na jena koj shike. Zemër për të kajt, kemi ty? Nga peja. Po, ty të kena pas një 2-3 herë në emisione, o që ashtu? Që kena me bona? Që nga peja. Mëre, cili restoran? Jam shëtë kuzhinë në restoran tëra. Po, që ashtu? Apo fokusohet që tu? Edhe kësmet një afë në vijem, kena me përgatit dhe receta speciale. Diska fantastike, edhe për ty... A më spodën edhe mu, edhe ti me më dopsu si aj? Jo, ty me dopsu jo, po këse ro dhe një karkaljet me salgjë dhe motë, se ma ki kërku dhe herën e kalume. Po, që ashtu se e kemi shumë. Besoj që tash kam e të pelqy shumë. Shumë bukur, bravo. Ol! Oj! Qa ban? Qa ban? Qysh ka me në ashku viti, Ol? Fantastik. A po? Këtë vit kemi edhe një risi nga Ola mi që të ndëruar, jo vetëm reqetën që do të keni, por do të keni edhe këshilat të shkurta nga Ola, se e di që i prisni me padurim këshilat e Olës. Kështu që edhe ato do t'i keni në kuadrë të emisionit Ola, për më do këtë sefte, për një që bja. Ja, nuk... Kjo i bjen me trusne. Une di që ti, gjithmon e din që kam e nëzirë të une matë mire. Kështu që une krita kom blonë vetën ty, po në qatë dush. Ta ho zemrë. Hajde edhe njerë, se mu e ty gjithë prit talo që të njerë. Hajde. Te ti për cili, qashtu. Ceni meshi për ndryshe prej restoran droftës është shefa tje edhe. Ceni është njeni prej shefave i cilio ritmeni. Praktikisht që 20 vjetë një thëjme, është qashtu? Që 20 vjetë jam shef kushinë në droftës, më plakësh. Ti që i trash pak si unë i rego, për të ka lidhje. Peshku, të ungër peshku. Po, të manë peshku, normal. Peshku për të gjithë ju ka omega 3. Mirë është me hangër dhe mirë është me shku të trofta. Shki shefat, Allah i le. Ajo në mirë, am kanë bo selam? Po, gjithë. Selam bëni, që ashtu. E vladëm nësëllësën? I jim, si nësëllësën. Në varë, në jokë. Ka e të këzantë. Për ndryshe, shefin e kemi nga Hotel Merkuri. Se në nadin nësëll? Tunxaj. Yes. Okej. Bisharkë, tyrqe. O kunda për një që i dejlim, ja. Aha. Kja shekten. Qok gizel. Në emisionin tonë do kemi edhe muzikë turke. Bile, kena me i thirë kur të kemi të nxajin në emision, që mi ja bo pak ma shuhret, se gjina e plodi veç vetë nga krejtë shqiptarë këtë turkë. A po? Yes, po. Po. Për s'ka që ka me bujë shkretë, veç duhet me thonë poja jo. Qa bënë të ja e mirë. Qështje? Shefi Zajeft. Zakon në shtojnë shefave të Zajeft më si besove që aty në të trashve. Po, do dove dhe duhenim i besu se janë shefa shumë të mirë. Për ndryshe kalëza për i cilit restorant se une një me, jam kliker për si majnë me. Shefa për preview bar. A e ngut? Për ndryshe preview barin e kina pasë dhe për para. Edhe është shef shumë i mirë, shakimin në pregaditit në ditët tua. Diqka prej peshkut. Edhe diqka prej peshkut. Oj, rëshëm gosht bre që kjo kushina e bebit që tu.
Mirë për ta kena ndreq bukura. Vesh më pëmdo kësa krejt bota. Po më pëlqen tepër dhe veç për shovetën të përgatit, kështu që falema. Për ndryshe ka mërmana të dojnë, Dea është me dy durë të majta. A i ka dy të majta, ju. Si ka dy durë të majta, se receta ti ka fantastike. Po më do këtë du më janis mi fërplu, një ka një kush pëtë dy durë të majta. Po, që ashtë, janis i tre okit. Kush pëtë dy durë të majta, diçka e keqe për gjenë, kështu që rujuni. Rujuni, a, Gjakov, me, maja Gjakov, që ashtë. Unë jam herojt shehu, se mundi më thirë hero shkurt, prej restorant qinë gjituit, Gjakov. Po, që a kime në pregatit ti? Me sigurin i fartove me peshk, po me krap. Si që bëhet edhe në Shkodër. Qingji ujit e krap. Se krapi po, bëhet ka herë i mas sa qingji. Edhe na në Gjakovi thojmë babën e këm peshkator edhe mirë me peshkim. Thojmë sa i qingji baco. Sa i qingji baco. Edhe që aty ka dalë qingji ujit. Unë njoftua me disan nga shefat e disan nga restoraneve ma të mira të Kosovës, i kemi edhe disa të cilët nuk i kemi sot në studio, përshka këse po aviza, njoni është ku një Itali, tjetëri është ku në Zvicër, mi po vlone vetë, a i tjetëri ka thonë dojës po viva, laj dojës tja ka qelderën për s'ko lidhje, mirë po, i kemi shefat mi që të ndëruar gjatë komplet këti viti, dhe ju do të knaqeni jo vetëm me receta, por do të knaqeni edhe me muhabetet që do t'i bëjmë këtu, me lojrat që do t'i luajmë, por edhe me muzikën fantastike që do t'a sjellin për ne, bendi i emisionit ton. Mirë po, krejt kjo nuk do të ishte e mundur, po të mos i kishim partnerët tanë. Unë e duhet mi ledzu se është lista pak ma e gotë. Pëm vjen keq, në verë qa pekqyr. Partnerët tanë të cilët janë bashkan gjitë rukëtimit tonë si vjetë në vitin 2024 janë kompania e madhe, jo vetëm me treg në Kosovë, por me treg edhe në rajon, e që është zgjidhje për çdo shef, por zgjidhje edhe për çdo kë në shtëpi, çdo zonje cila dëshiron miq në shtëpinë e vet, kompania Frigo Deluxe. Frigo Deluxe ne kemi në këtë magistralen prej Shkupit për Prishtinë. Mirë, po në çat magistrale masë Frigo Deluxe ne keni në anën e majt, xhirafën e keni në anën e djathtë dhe xhirafa na është bashkan gjit këtë vit dhe ka ardhur online bile me veturat më të reja në treg me Carvagon, praktikisht 100% financim dhe online e porosit ta bin të shpi as ki mu lodh heq, as me shku muen atje, e me thonë kom të po më dhomi një shiosim ka kop, heq, në shpi, në laptop, pedu që të kërë, Carvago ta bjen në shtëpi, praktikisht, faleminderit xhirafa që jeni me ne këtë vit, e tash, që i thojnë udhës e gjodës e gjodës, shkon, edhe tak nalësht e nota brillant. I kini perdet, më të mira në treg, i kini të pihat më të mira në treg, mës të harojmë se Gjilani shumë shpejt do të bëhet edhe me nota home, praktikisht ku do të mund të furnizoheni jo vetëm me të pia e me perde, por edhe me të gjitha gjërat që nevojiten për një shtëpi. E tash, apet gjodës e gjodës, edhe shkojmë mërim të Ciao Berto, ka e rruga aty ku dohet për obiliq. E dini, është Ciao Berto, është një salon shumë i madhe dhe është mobileria ma e madhe në Kosovë, miqë të nderuar, edhe Ciao Berto në të themi kështu e kemi partner shumë vjeqar në Radio Televizionin 21, prej se ka filluar Ciao Berto të funksionoj, është partner besnik i Radio Televizionit 21, edhe këtë vit e kemi partner në majet të gjuhës. Mos të haroj tash që a ne ty shku për vështre, për dini se unë e vështres jam, ty shku për vështre, kur i bljeni krej që të sene, di që shlodheni, unë tohëni, bile unë e unë tohëna, unë tohëni dhe nëllëni të Hotel Amazona, edhe hani, e pak me dosht, edhe fleni, se Hotel Amazona ofron të gjitha kushtet për një vikend të këndshëm, për një pushim fantastik, s'po menojnë ato pushimet, ka 10 euro, po menoj në pushim tamam, edhe plus aty
i keni edhe të gjitha produktet e Appetit Group, praktisht kisht, i keni të gjitha produktet e mishit të përgatitura, por produktet e Appetit Group mund t'i gjeni gjithkundë për të gjitha supermarketet e Kosovës, por edhe jashtë Kosovës në Maqedoni, Shqipëri, Malzi, ka do që shkoni. Po shumë më bon, bre. Këtë vit, na bashkangjitet edhe një produkt gjerman, fantastik për fëmijët. Është Humana, edhe për të do të kujdeset kryesisht Dea, për shkak se do të përgatisë edhe receta që janë të shëndetshme me produktet e Humanës. Kështu që faleminderit shumë Humana, edhe, a kom mu? Po kom, edhe e kemi praktikisht shtëpin projektuese ndërtuese Toning, e cila tani ka filluar edhe me produktet e mobilerisë. Toningun e kemi tash 3 vjet partner. Faleminderit të gjithëve. Kjo nuk do të thotë që këtu ndalet lista për shkak se ne jemi të hapur për bashkëpunim, ndërsa restoranet vetë e tregojnë që shtëpia e restoraneve më të mira të Kosovës është gjithmonë në Radio Televizionin 21, në promovimin e tyre, në promovimin e gastronomisë dhe në mbështetjen e tyre në secilin hap që ata e ndërmarin. Eu po shumë u lodha. Për ndryshe, tani, masi u lodha, e une duhet me pushu pak, një këngë nga bendi. Të ndëruar ju jeni ratu në përkoltuqet e juja, po pini qaj, po pini kafe,
Edhe tash po pritni cili prej shefave ka me Janis me bo me hunger. Sot asnjëri nuk do të bëj ushqim. Asnjëri nuk do të përgatis asgjë për shkak se sot, miq të nderuar, komplet emisionin e kemi xhiruar diku jashtë. Unë ju marr miq të nderuar të gjithëve në shtëpinë time për shkak se atje unë kam ftuar disa miq të cilët kanë përgatitur, të cilët kanë ngrën, të cilët kanë bërë qef deri në orët e vona të natës. Praktikisht, shef Faruk Neziri, i cili jeton dhe vepron në Itali, ka sjell verat nga Costa Ripa, nga kantina Costa Ripa e Italis, nga kantina e Matia Vecollës. Ai ka sjell verat, shef Naim Bashmili ka sjell tri tava fantastike të cilat ju do t'i shihni në vijim se si ka pregadit, është tava e pestilit, për sheshi Elbasanit, si dhe fërgesa e Elbasanit. Mirë po, nuk ndalet aty. Ola ka sjell tavën e lakrave turshi, Rudi ka sjell ëmbëlsirat e veta, Dea ka qenë në Holland, s'ka pru kur gjo. Merita ka sjell pogaçat, ndërsa Almira ka sjell disa qofte vegetariane, të cilat unë i kom hangër për herë të parë, ju kanë pëlqyve? Ja. Mos ta harrojmë edhe Vidasusin, Oksin, ka sjell komplet makinerinë e vet për përgatitjen e rakisë së rrushit, kështu që të gjitha këto do t'i shihni në vijim, miq të nderuar. Unë vetëm dua para se me fillu ju me po, çka kemi bo na atë dit, dua të falenderoj Selma Kasumovic, studion e Selma Kasumovic për make-upin, që unë mu dok pak ma hjeshme, se kur jo marë si mi pas i kogjës prej tabutit, a din sari, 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 keq! Plus e trosh, para me nëni, nëjse edhe trosh ka lezet, edhe dua t'i falenderojmë Almirës për flokët që mi ka apre, se do për më thojnë kreci burë të koke bo. Ani dhe që ka të keqe dhe burat janë të mirë, ka jelë. Kështu që, mishë të nderuar, po ju lë në shoqëri me komplet atë që e kemi bërë në një dit të janarit në shtëpin e Gjeraldina Vullës. Gati? Pa përshatë të mërë.
A e mor edhe... edhe venat. Miq të nderuar, jeni me shef Naim Bashmilin. Sonte kemi dark, kemi shumë miq të ftuar dhe ne të dy në të vërtet këtu ka me gatu në këmë hangër, si zakonisht. Edhe, këtu kemi mishin që je keni bleti dhe agroni në... Prishtin. Prishtin. Ndërsa, këto janë venat e Sulovës nga Elbasani. Edhe vaj u lirit ishtë të pis, dhe me thanë i rëzëve të u linjve të shepit. Po, dhe shtë vaj u lirit, ka të të shisa kemi filluar me mbjellë u lirit, merë pak në vaj në produktet e nëndën e parta kemi tonën edhe dim që ka të qesim. Kështu që, tani mishin e kemi, jemi në fillim të marsit, mirë po, kjo është tavë e dimrit. Edhe, shef Naimi e ka përzgjedhë pikrish këtë në mënyrë që ne ta mësojmë një recet të re, kjo tavë me pistil kur nuk është bërë në emisionin tonë, kështu që ta mësojmë një recet të re të dimrit, e cila ka një shije shumë unike, se ne e na mësu pistilin me hongër, zemra jame me lynë bukë, miqit aty këtu na i kën edhe qaqë. Pra, besoj që ndoshta mund dhe mund të ngatrohet pak se pistili që kemi ne, po, që kam sjellur nga Elbasani, nuk lyhet bukë. Ai është shumë i thatë që kundë, por këtë diçka, ne do ta hapim këtë emision në një tavë dimri, por do ta mbyllim me një gatim tjetër të Elbasanit i cili përfundon tani në mars, me 14 mars. Pra, mbas ditës verës përfundon ky gatim i fundit që ne do ta lëmë ta themi për në fund. Pra, që stay tuned thonë te nas. Po e hapim një, të gjitha. Po e hapim një tavë dimri, por do ta mbyllim me një gatim, një tavë të Elbasanit që ka qenë tradicional, që u konsumonte deri në fillimin të pranverës. U konsumonte jo deri në fund të pranverës, fillon nga nëntori dhe deri me 14 mars, është e tava. 14 mars. Është ditë verës. Okej, domethënë, deri në ditë verës. Tash këtu kemi më tepër se për 14 persona, po ne zakonisht preferojmë me shef Naimin me qit pak më tepër. Se mos na thonë një ajë se mami edhe një. Ama edhe një jamë se na jena mësu praktikisht kur na pëlqen diçka e kërkojmë edhe për dytën herë e besa edhe për tretën herë. Por unë e di që do të jenë edhe ato dy gjëra tjera që do të përgatisim plus do të na vinë edhe disa mike tjera të cilat do të sjellin ca ushqime nga shtëpia se thanë s'po ju përzihemi aty te shef Naimi, por i sjellim direkt prej shtëpisë. Edhe kena çka me hangër sonte. Atëherë, duke qenë se edhe mishi është pak jo qinj, është pak më i masë qinj, mund të themi masyrë që shikojmë mund të jetë mbi 4-5 muajsh, nuk ka nevojë ta zije, por do ta fusim punë. Okay. Pra, sepse deri në 7-8 muajsh, një vit, futet në furrë. Mbi një vit e ca pastaj do të zihet fillimisht. Prandaj, ne do ta vendosim vetëm me pak vaj ulliri, ujë dhe të vendosim furrë, sepse nuk i qet pëlmes asnjë. Asnjë gjë fare, sepse ne do të marrim originalitetin tek pistili, tek hem, pastaj do të gjetëm edhe afinës që do t'i shpjegojmë më pas. Por fillimisht na do vendosim vetëm me ujë, langun që do na teprojnë këtu, do të bëjmë pastaj tavën me pistil. Nuk do na duhet shumë, ja për 14 persona ne do llogarisim gjithsej që të ketë gati rreth 700 mililitra. Uj. Fufa. Okay. Tot, tani vajnë ullinit dhe ujë, kane. I kemi bokalat atje, unë e kom lanë këtë ujë këtu për mu. Nuk do t'jesë shumë vaj, sa për... sepse ka edhe vetë, si që thamë, që ka pak në dyrë, vetë, pjesa, ka i vaj. Pasaj pjesën në kripës e këto, ne do të regulojmë dhe ke kohën kur dojë të hedhim fjallë qepe që do bëhet qepe, që do futë bashk me në tavë balte, se unë kam qeta tavat e baltes nga Shqipëria. Shumë bukur. Që në fund farë do t'i lë ty, ti kesh kujti nga unë. Oh, faleminderit shumë faleminderit. Atë tavën e madhe, atë ditë e mora e kam djegur me pak gjak, po duhet djeg akoma. Kurse dy tjetë janë të djegur e tamam që nuk fyën kur. Edhe tava ka një shije... E jef ajo shije. Ka të shijen e vetë, si të vërgesës, si të... të mishit, pistilit. Këtë tani e mbulon? Po, po do ta mbulon me letë alumini që të nëmbohet më shpejt. Në 180 gradë, deri sa të... Sa bëhet mishit? Tash vetëm ke kjo mos thejma se ja që do një orë apo dy orë, varë edhe nga malësia e balti, sepse janë gatime tradicionale të Elbasani që duhet të shkrijet mishit dhe në qëse në themë shumë, sot ka e të kohë, kur flasim për mishit do 3 minuta, apo një kundra filet në edhim, moshën, i dimat, gjitha këtyre, kur me bëjmë pjatë gurme, kurse kjo nuk ka afat të saktuar.
dhe diçka që gatë kuzhina Elbasane është kuzhinë gourmet. Kjo tena kosovar që i bjen me tahmin. Me tahmin o i zemër. E provon a obo, a sobo. Qaq, qe? Në gjitha gatimet në fjallë Elbasan, asin nuk ka në fjallat të kohën e caktuar. Janë gatime të nga dalta, që dunor, gatime të slow food, mund të themi ne. Mi jam vetë slow food, absolutisht. Edhe është shef i slow food, është shef i ushqimeve tradicionale që ne i preferojmë. Ne, shumë herë është diskutuar, edhe kur isha para ca kohësh, kur ishte festivali Gara e Guzhinieve, u diskutu kur un kam shpjeguar pak për ballakumen. Shumica thon gjithë që dhe i zotri merrim një libër apo shumë njerëz do kaq vez apo do aq vez. Realisht Elbasanit qysh dhe Elbasanit nuk i shifshin kur nga sasia vezës, sepse duke qenë se sot vezët janë për shemb të shkruajta M, S, L, X, L, kurse në atë kohë ishin vezë pulegin, vezë mund të ishte për shemb 53 gram, pa. Një mund të ishte 63 gram, një mund të ishte 35 gram, sepse kanë dhe vezët të masit e veta, që shkruen sot, kurse në atë kohë nuk ishin farë që ishin vezë, po, putëm për kape mirë të pjesë në tu, të ta kontrolojsh vazhdimisht që mos në ambarojnë ujti, edhe kur i bëni këto ballakume, nuk asnjëherë nuk e shifte se do 7 apo 8 vezë, apo këthe kemi milli, jo i fut kaq milli, jo vaj. Hajde të shifshim me dorë. E shikojmë me dorë, ishin mësuar dhe din. Dhe kur banin të fund faqe po mendojnë ballakume, diskutonin pastaj e shifshin një herë kush ka bëu ballakume më të mirë apo jo. Kur vini për vizita në Shqipëri, për shembull, shikon ato ballakume që kanë rrugës. Me bëj ballakume nuk ke mundësi ta shesësh. Nuk ka vlerë një ballakume ta shesësh kur. Sepse ju shikojnë që shumica merr 1000 lekë apo disa mund të vjetë kosi bëllë kumë, vetëm krahu punë si janë nuk pagu të saj bëllë kumës. Një miku të ngush mund t'i qësh një ose dy të sopë lurat, po jo të shesësh, nuk shite bëllë kumë. Ke ba ti bëllë kumë? Po. Ne këtu ju premtoj me që të nderuar se do shta jo në pranverë, kur bëhen bëllë kumët, po njëherë do t'a vizitojmë. Shef Naimin edhe të na përgatis bëllë kumët që ti mësoni se si pregatitem. Për shkak se edhe ato pregatiten me tahmin. Nga gjitha gatimet është gatimi më i lumtur të shmend në kuzhinë se çfarë. Do mbi 2-3 orë vetëm të rrash. Brumin. Gjalpin, sheqerin, gjithë. Absolutisht. Mi të nderuar, derisa po presim që të piqet mishi, e mishi kërkon që ashtu me tahmin tash 1 orë, 2 orë, nuk e dim. Nuk e dim, asë. Po, derisa presim atje me u pjek mishi, ne shkojmë jashtë te Aksi dhe ta shohim se që po bën Aksi me rakin e vetë. Duke kena qitë dardha të fermentune, Louis Williams, që kjo ka zanë shumë i vjetër, po funksionon shumë mirë, edhe me drungë është, drungë të i kemi marrë pej një vokazit, dhe qëtu pe mushim ujë që mësë me dollë ovulli alkoholit ti, që ka që të brimin ku e mushim ujë, nuk dhe ovulli alkoholit, ka lënë në për këtë gypin edhe kondenzuat që ka këtëna, e shumë edhe pak ma vullë. Që tu e përzim me dorë që mësë mu ka pëheq dordat. Ka dal dalë edhe i bom ka pak zjam. Tu e kontrolu që sa so ma ka dal mu destilu. Më mërmeni asë edhe ju kameramonat ma sa nene e nuk kini me po mirë me gjiru. O, oh, mirë dita! Ta ha zemrën ta! O, fjetë ti jam. Kuj, a je mirë? Halon, zitë! Hallo, valla, pak edhe pak është marrë. E që tu nalë që ka? Këtu mrena është një farë kolomu e që me grytë që më dalë është të marrë. Shumë e mirë. Me nëzis po presë, me nëzis po presë. Tja bata, jo. Jo, është me mirë kolomu e që me grytë. Jo, me ka bo me mirë kolomu që. Po, është me bo me që me bo kështu mu prej ma kolaj, adhe, se buka kolomu që ma pështirë. Po, po, po. Që atash, ko i shikja tjetër për shkon, veç bjen ka shtotë. I kemi pru me lakna, me re. Bjen shtot sa atë kur vin krejt me safer. Në shtot. Në të gjerim. Po, mirë po. Mirë po, Ola ka ardhë ma heret me mni mu. Po, po. Se Ollën e këm... Ollën e këm duka. Hajde. Dore në dja. Po. Ha, një... E ti më kjera. Ka shumë, drejtoresha një... Ishit ka shoh! Në shtot, dita!
Hajde. Hajde. O, zot, bre. O, lumja toka, o, që e shkel me kame. O, lumja rudi, o, kone kokoj shike. Me papuqe. Kokoj shike më për merak. Po të mira i paske. Pa lezeti, edhe për shike, edhe tonat mirat. Edhe plus ta bjen amëlsinën se ka mësa. E kena qenë, kutin. So e mirë, so e mirë. Kur te hojnë. Hajde po him mrena. Hajde, krejt jo nartë. Krejt ka nartë dhe që në ndje sa kuj shikja, marja zotit. Veç ti, kuj shikja e para. Marja zotit, marja zotit. Marja zotit, marja zotit. Që? Po, te buzuku e kom marrë këta. Kështë o vaja? Vajullinit. Vajullinit. O, tepër, tepër. U e rëshëndetje. O, apo vjen me mue. Apo vjen... O, që, ola, hajde këqyre. O, bu. Ta e mirë. E mirë. Të shie. Qëre. Shëndetje si e mirë. Almira, që ajon këto? Qënë këto, Almira? Këto... Këfte, se tyrshe edhe për specialitet është me thirza. Qofte me thirza, po. Unë i kom pane për emisione turke, kështu që kur si kom provu... Po, prea tyve. Po, do i hajmë. Këtu. Se kemi fillu pak me përshinë. Almira, mirë se erdhe. Edhe likjerin e pas ke pru. Likjerin prej Aronis. Aronis. E boj vesh. Almira, kur të vinë mësafirët, do me thonë ti në shërben, ka një fije mës ma hargjit. Do me thonë, kjo pe bjen e mirë me tonat mira. Po. Edhe kjo të ndrejsh. Edhe kre, qyria mori flok. Edhe kjeri. Qyria i diotës që shi ka ndrejsh flok për veti. E të ku e ki Karminin? Unë s'kom Karmin, qëtash ku me shku ndrejsh. Që tash ko me shku mund ndreq, ku me lonu në qëto? Ata lo ku? Ska lidhje, që aty ose... Qëtu? Që aty që mësë të harrojmë, të gotat, shumë gotat. Mirë, jo? Mësë po e harrojmë. Për ki buzin? Buzin për shkoj që tash me qit, edhe mu vesh ndreq, qyre që shenë ndreq, ju të triat e unë e se i qyre, si në për shpi? Po në vërtetë në shpi, jo? Papuqe të këshive i ku marë. Papuqe Gucci. Une me pandufe. Kështu që përshkoj, veç përshkoj po ndrona dhe po vijë. Oke, bubo, hajtë. O hy Ganja, rëmini mu, o hy Ola, me prepestilin, edhe, ku jemi tash? Sa por kemi gëri qepën, të themi diçka që kjo qep nuk është tamam me përshtashme për tavën e pistilit, sepse kjo qep vetë vetë ju është qep që i themi ne të zonës Korçës, që janë qep që kanë ujë mu shumë se që duhet, nërsa qepa që përdojët për pistilit, është një doj qepi që ne i thojmë, ose në Elbasan përdojnë në zonën e gjinëve e qep, dhe atë përdojmë shumë për tavën e pistilit. Këtu kemi pistilin për bëjmë gati, po ta shikojmë kemi dy doj pistilesh, kjo është kumull tjetër dhe kjo është kumull tjetër. Pra, por kjo është pak më ëmbël, vjen jashtë e kumull e kuqi që vjen pak më ëmbël, kurse kjo është kumull tjetër që është më aftët. Na kemi dalim në gjuhën tonë Shqipe, se kjo për Shqipëri është pestil. Tena, pestili lyhet në buk. Tena është pestili, e lipinë edhe kishtë atbile. Edhe, ana të provaj pak, që të parë pistilin. Kjo është si me ongër mishtot ambël. Perfekt. Po na e kemi në tigla, e kena në tigla? Po, nana ka bo dhe qështot. Nana jeme se ka bo se s'ka ditë mi bo. Kimi, kjo ka që të regull dira. E pse o tërë kjo atërë, o do të përshkak për me rujtë ma gjatë, apo për qëpanë? Për zajeri dimri që vëtë kjo. Po pra, është gjithë kjo pregatitër në fund të gushtit aty dhe konsumohet në nëndorë djetëtorë. Shumë po mjëndet që si një këtu mi prëhu që a kena me ongër në sonde.
Mirë për shumë, po më vjenë mirë që i kom disa mësafirë që janë atje mrapa kamerave, që kanë mi hangër e kanë mi provu. E edhe shumë, po më vjenë mirë që... Na jemi po një jetë në shpit vetë në kuzhinë në tepe. A jemi okej? Okay? Jemi shumë okej. Okay. Ate më po vendosë të një qepe nga dalë që sepse do një kohë të gjatë tave pisil, dhe sa qepa të shkrije të komplet në vetë vete. Masi ka rritur një qysma, do shtojmë në pistili pasak tu. Okay. Por pisilin do të ndajmë në dy pjesë, pasak një pjesë do të shkrim pak më langun e mishë që kemi, mm-hmm. kur ta hedhëm këtë tava, pra, do të ndjekim gjatë atë. Në këtë okay. kohën do fitoj të shqitë po të pregatitem, për, po gati për dy recetat e tjera. Tja bëjmë për... me dhije se cilat janë recetat tjera. Atëherë ne do të përgatisim një fërgesë elbasani dhe një për një në elbasani themi kalestre me përshesh. Kurse këtë i thoni pul. To i thoni pul, ne themi kalestre. Na pul me eçi thojmë nulqen, këta i thojnë përshesh kalestre. Jo, Tirana i thot përshesh. Tirana i thot përshesh? Në dhe elbasani përshesh i thot. Po. Okej. Okay. Ndërsa ne i thojmë eç në ulqen, këtu se bëjmë eç. A bëjmë jo, se bëjmë eç. Nuk e bëjmë eç. Mirë po, une tash do të tërhiqem të mysafiret e mija ndej, edhe do të ala Naimin, bëj punë para shek Naimin me Olën edhe me Ganën, është ndurë të sigur ta më sufrigo, ndurë të sigur ta je, qka do që duhet me të nimu ose me, me të apru na i gotë tuj, a na i gotë ven, a do një gotë ven? Jo, vetë i gotë uj. Një gotë uj, Ganët lutëm. Ndërsa unë e përshkoj me pi një gotë ven me... Po, do të tresim ne kur të fitojmë receta tja. Do të okay. fitojmë bëjmë pregatitin e recetave okay. dhe të tresim. Okay. Ja, drute përshqis nuk e kemi të mira, këtu e në pejgjera vikse. Druahe.
Kjo ala nuk o nëzhe. Ja ka nis. Pak. Halo së nëzhe. Që qëtu pak ja ka nis veç. Ta shkur të nëzhet kjo? Nuk më bësh me e prek. Ja, të përdi. Jo pe preki. Kur të nëzhet, kjo është me të vërtit kazan shumë klasik. Po përka forma se qysh prodhot e bën edhe këtë mirë. Me dru t'i kemi pru për një vokazit t'i ndjeravit prej në ohi. Kur okay. Nëzhe e ndardhat, e ndardhat loj Williams, e jenë pej komunës Deçanit, e një bachet vugel, e s'kemi vendosë sonde me destilu dardha. Kur nëzhe e ndardhat tamon, ovulli i dardha alkoholit, vazhdojnë në për qëtë kolonë për pjetë. Ti fol, unë e po të fotografoj, qështu? Edhe vjen qëtun qëtë kondenzaturin, që është gjyp bakre, edhe që është si formë spirale, që ka mundësi këtu nëj, këtu është tuj, ka mundësi muftof, destilati edhe anë nga kalon që do. Edhe aty masaj pik. Pik. Edhe pik mushe qisha. Po, uj zemzemi. Uj zemzemi. Edhe i këmë pru shishet pej një vokazit me vetë, i kena mi mush këto. Normal para prakisht të kontrollojme një aparat forcine dhe që shumë, të shishet jenë dua. Dua dardha. Dua dardha, për ndryshe, dua lipër e mpuqim, ndërsa këto e pim. E pim. Po ti krejti ki me dashni. Interesant. Dua, pothe, ondrat për dashnin, çka di, edhe duga gjini jep shumë dashni. Luçka. Luçka, qef. Që pothe, qysh ma kapi dora, pothe, merë. E syrrush. Që syrrush. Krejt janë t'lidhuna me dashni të Aksi. Aksa e ranë dashni, oj zemër. A një qënë herë. Mirë, po dashnin kryesore e ka prodhimin e ujit të zemzemit. Të tonalojeve, do me thonë përdor edhe lullet e një kozit. Sa lullet janë bratje? Ndashnin me brinan qëto, i kemi 101 lullet. 101 lullet. Këtë janë të regionit një kozit edhe bjërës një kozit e Gjeravic e Tukës Kosovës. E ta shte dua, qka ki për pos dardhës? Kur gjot jetër? Vetëm dardhë. Vetëm dardhë. Puro dardhë dhe ato Viljamov. E ta shu në pëllu pa këtu mu mërdhi se ku ka pak të edhe pëse qëre ku e ki, puntori? Që na të katunit, ta na jemi të nëzet. Une kok na e shehrit e mërdhit. Kështu gjune përshkoj mund zi atje se kom plot mësapir dhe shef Naimi është ty gjiruqat. Shie ma vundje. Ashtu, une shina ma vundme. Thuj shef Naimi të mish me nabo. Tregoj pak shefit vajnë tim, si duket. Shefi. Po, shikoj pak, ma shifi qik. E, mos mi hani një me tërshijat. Po, pistili kumës. Kjo është pjesën qitë mëne ulqinit, arti? Vetëm ulqinit. Vetëm që ajo familje e prodhon. Shefi, si të duk vaj? Urdra. Si të duk? A e provove? Vaj. A e provove? Është vaj... A ta bi pak buk? Jo, vetëm një luk të vogël. Është vaj vjeqëm, a? Se si vjetës tim se kem hava koma, e kam futur në inox dhe se kem hava koma. Kuptohet që është...
ti do të them lëmon e mishit. Po, ndale pak atë. Këtë se kemi shumë. Po, Igona, po në anot qëto zemër? Ha, bravo. Po, fika ditë. U bo zero. Më dhe. Ndale pak atë. Ndale. Cilë? Po, qëto? Ma me nalë pak. O, jo. Së nalë. O, Gjiri. Që që nalën këtë? Në më thonë qa që ke... Ta update rat këtë metodën e loqës që nga nuk i bimpje. E të nga me zvoglu. Aaaa. E me qitë jo, me qitë ma pak në 2-3. Ma pak, jo menoj krejt, kështë me zvoglu. Me nani ditë me dhe na. Sëse mili këtu është pak ma jashpër. Dhe doj bukës e ndryshe, pra nuk është, por them që ja kemi arritur të edhe të qinë të shijes. Oh, se kom ba unë e bukën. E kena blenë, se ti kisha po, unë e kisha po. Kemi arritur 80% të shijes. Dhe shë e gjithën lëngun e mishë. Po, po. Tani jemi drejt për fundimit. I gjitha këto tani bëhen gati për furë. Për 3-4 minuta dhe për 5 minuta shdo gjithë gati. Jemi për fundim të gjitha recetave. Vetëm këtë fërgjezës ngeje pak. Mos nga ke ullë këtë ti. Dhe më thonë ajo buka e misrit, duhet këtë me ushkri, ashtu më... Në maksimum e ke përgjesë. Mos më pa që është copa, ashtu të krimë copa. A dhe për më ndipo pak, hiqe nuk të këto? Gruja të është. A bon të është kështu me që të anë është pak? E të shkon dhe a këto tash. Ka shku më shetit. E vendosim në furë tani. Kjo është gati për furë. Vendose pullën këtu lartë dhe qojë në furë. Që të mishë përret, Gonë? Jo ma i kësaj se këtu do punojnë pak, por pjithë mishë putën në furë. Vene të pullën, se rëgullën bashkë. Vendose pullën të kujtë. Ta futit në furë? Po, të futit në furë, kujtë si djekë dojtë. Ta kështë. Me bjerë tani mua. Bismillah, he. Bravo. Ska li bjerë. Punën matë fështire ke bua. A, ki po. Që ku mbovë është me marri fetë. Po, valla. Neve nga u ka qaravesh pulla gënë. Jo, shëf na imi, ta e kalon, shëf na imi neve pullën me ja zi edhe na ja kena stërzi. Jo, kjo që dhëtë pullë ta mafë, se po t'ishtë e kalestre. Po? Espeta e shprejë. Më ndisë po, më ndisë po një vatër këtë. Këte ma ullë nga që me gjasht, atë më ndisë i vatër dhe i figanë. Të dy gjabë, dhe gjabë në dhisi kam sjellu. Këtë. Ne do të kërkojmë falje, sepse shpita kemi bo pak rëmuj të sidomosovën. Shpia pa u barë rëmuj nuk pahat mirë. Por ka i reguloj që e pasro po shefi guzhinës vetë. Dhe në vetë mundës, pa ne pa merak. A dhe si është, aty... Kjubi silis nga duhet më, neve. Një ti kam duon të shqipër gjabë. Ta ndeza këte. Shka blen. Ta ndeza e ke këtë të hapur. Po dhe këtë e duon. Anë dhe? Dua dhe gjalpi tjetër? Ja. Jo dhe tjetër që kam se të punë. A gjalpi? Po. A dhe vë të keni varë gjitha tavat, e lëbasanit janë i qikë të ndyrshme. Kam pak i ndyrë më shumë se shduhet. Tu kemi vendosur specat. Mëllqit,
Kemi hedhur domaten. Tani dhe pak të hedhim gjizën. Bëjmë gati 3 tavë të batës që kam sjellur me ato zeza të vogla. Shama në dyre, kur t'jo në pytje, a lejohet për shama me u përzi gjalpa, bajuliri, apo është mirë, apo nuk është? Ke fërgesa dojë vëtëm gjalpa e dosit, po djetë aroma, dhe ke përsheshi po gjalpë, se do në djenë marron, po t'vore rrëm, kësha si a dhe i gjalpë veti, i gjalpë dhije që t'kisha aromen, sa ma... Po, ta ma nuk dhije aroma. Me gjithë që une nuk e preferojnë shumë, zakonisht kur gatuj me gjalpë, gatuj me gjalpë. Kur gatuj me bajuliri, me bajuliri. Dhe më thonë, gjithmonë e kam ashtu... Shënë përshesh është bërë me gjallë. Po. Në kuzhinë qdo herë njerë mësën ka diqka tre. Normale. Qdo ditë. Normale dhe ne mësojmë tre, atë gjithë mësojmë. Êshtë diqka pa fund. Unë mësoj diqka nga ti, ti mësoj diqka nga unë. Bashkëpunimi gjithmonë ka një... Po më duke që unë mësoj mas shumë ti këto. Po. Aja është gati për furë, ku kemi specin e kuq, po, specin e kuq? Qa? Okej, kam ide. Ishe? Përzi. Miki dashur, u befasova vetëm me pamjen e këtire shisheve. Faleminderit. Dikosisht, truri më qënë brenda, që kanë këta, cila është filozofia juaj, ku ju drejton? Filozofia është pak ma thellë në histori teme të fshatit BKV. Na gjithë mund si fshat kemi prodhu alkohol, që nga lashtësia, fshatit quat një vokazën komunë Gjakoz, Brezin, ku fitar me Shqipni. Unë kam jetu një kutë gjatë jashtë, atje edhe kam mësu profesionalisht prodhimin e alkoolit, edhe pse është qysh feminit të hershme jo mëra në kontakte të shpia që kemë prodhu. Edhe se është e pjesë e kulturës tonë. E pjesë e kulturës tonë. Edhe atëna unë e kam desh me bodi shka pak matë veçantë që me i marë gjithë emnat të tonë, emnat shqipë, se gjuha shqipë po gjuha shumë e pasër. Unë jam magnitur vetëm nga, si në alfabet, në alfabetin tonë gjuha shqipë, nga aja deri zhoja. Sa bukur. Se e përmendë kjo është ondra, po. Liker i orrave. Thonë, orrat jënë gjithat fshatit një vokaz, e liket jënë gjithat tamla, e na nuk përdojmë sheqer, po përdojmë mjalt. Mjalt produsve lokal. O shumë e buti, ka 33% alkohol, po është me të vërtet ti preshqeshme. E pak për me ishtu edhe një grimshia, kemi mora dhe lullet kamomilit të livadhe të fshatit tonë. Sy rushe edhe kjo ka një histori pak matë veçant, e bëjmë bashkë me një vajzë të Ravecit, ajo i ka vneshtat e veta në Ravec, i ka 3 hektarë, edhe prej që ati rushet e punojmë vetë në njërë, nuk përdojmë as pesticide, as herbicide, as gjo. Kjo është top, kjo është... Vetëm sa prodhën që të vneshtat tona, aq kemi edhe sasi me prodhu. Gjithë mund është kufizune, shka jëmë... Mas shumë di që e du është dashnia me brina, liker i erzave. E të erzat kuptojmë pi rojve e deri të fruti final i shumë bimve që rritën ka na. Mas po këtë 101 erza në to, po kutor sezona si do mos në pranverë, ka dhe shumë ma shumë. Duga gjinë është gjinë, okay. Pi për i shishëm. Edhe, e pash parës dhe me nëzi presta ta përvoj sinqerisht, ta se mu gjini, për mua gjini është diçka që... Kjo gjini i veçant, se ka një sasi shumë të modhe të bërënica të tegra, edhe të manatherra, edhe kokra dhe dëlinës i mledhen në gjitha me dorë në bjeshtëna. Wow! E veçanta aty në kokra dëlinjav që rritën dhe na, ato dëlinjat nuk shkojnë për pjetë, po janë të hapë. Po hapen, po. Për shkak si ata të malit të thatë. Era po. nuk i lejon më shku për pjetë, kështu që kanë mundësi me marë djeli pej lindi dhe në përëndim, gjithmonë me marë kokrat dhe lindë dhe marë djeli edhe janë shumë aromatike, janë matë vogla, kokrat po janë tepër aromatike. Kjo është loqka.
kjo është e mullës, destilat i mullës, e loqë. Kam vetë provu. Super e mirë, 2 vjetë është e pleçnume, nuk e quje vjetrume, po e pleçnume. E si në Itali terminologjia e invecchiatu. Po, në fuqi drunit të lisit, gjitha e në 2 vjetë është e pleçnume. Te na në katon thëjmë një dishka duhet me e pleçnu. Po. Jo me e vjetru, po duhet mu pleçnu. Kështu që kem vendos me e pleçnu. Kjo është puthe, edhe kjo destilati kumbulles. Te na në fshat, kumbullat jenë konë të parat që unë jemë në kontakt me destilatin e kumbullat. Edhe pra ta ja kum kushtu puthen, se më kujtuhet kërë kum pi gotën e parë, mu ka do njerës si me e puth. E ma thënena me që u bile edhe në përshkrim e ka puthë nuk është veç mu puthë. Shumë e bukur ideja me emrat e veçanta që i ka. Kjo është vot kula, është vot e cilësis me të vërtet të lartë. Vot kula e emni veç po të regon fshati jo në shkon fshati me mas shumë di kula në Kosovë. Para lufte, luft që ndjek shumica, edhe e komorë si simbol e komorë derë në hymjes në kulë. Sa bukur. Është një simbol i jashtëzakonshëm me mu babën e kum pas mjeshtër të gurit, edhe më ka të tregu pse në konë dyrt ashtë të vogla, nuk e në konë nalta. Jo që nuk i kanë pasë dy gura ta me e qu, po kanë thonë je ka hinë një dishka në vend banim, në familje, dishka e shajt, deshte nuk deshte, o doshtë mu përkull me imrana. Edhe e ku marë si simbol dherë në hymjes. Atë na që të dyja atë janë halon, nuk e ndalë në trejve që je prungë në agjerit, kjo është Vita Sus Vodka. Kjo është vodkë me pluhur ari, okay. E destilu në 13 herë nga gruni i një vokazit, i arav një vokazit, edhe është e filtru në qumsh dhive. Qumshin e dhive e morim nga tropoja. Ato dhitë hajnë vetëm në për breguret e tropojës. Është e jashtë zakonshme edhe është pak ma me pluhur tarit edhe ma e shishme. Kjo është edhe në tendencë në pasticeri. Po, në gjitha. Po, edhe po, kjo këtu është. Edhe kjo Vita Sus Vodka e zez, në gjyrën e ka me mullog të zez. Më falni që është e mullog? Mullog është lule. A lule, okej. Okay. Është lule e jashtë zakonshme. Ka edhe veti shëruse, mirë po edhe ka në gjyrën e zez. Mulloga e në disa në gjyra, e ka edhe të kaltet, ka edhe vjollës, na kemi morë mullogën e zez. Mulloga e zez, i kom provu disa teste i kom bo, për shkak se alkoholi ka veti që absorbon gjyrën. Sidomos këtë është pak e fortë. Kjo ndodhe edhe tek gjini. Po, absorbon ngjyrën. Pigmentet e ngjyrës alkoholi i redukton. Te mullaga, o dosh një sasi të madhe të mullagës me e përdor, mirë po nuk ka ndryshu. 2 vjetë e kemi lonë qështu, apo ndryshon ngjyrën nuk ka ndryshu. Pak o ka violeta shkon, mirë po duket e zezë. Edhe kjo është 13 herë destilune, edhe filtrune në qumsht dhive. Shumë bukur, fantastike. Po, që lloj tregu keni ju, se unë jam i befasur, jo më jam mahnitur me këta produkte, jemi këtu në Kosovë, që lloj tregu keni, ku është e... Unë kur kam fillu tashbon 5 vjetë në Qershor, ideja ka qenë njëherë në tregun shqiptar, se njëse nuk je i fort vendin në tënë, nuk mund është me shku me të përkuat. Absolutisht, ajo së diskutohet. Mirë po, unë shikoj se ju keni shpenzu shumë energji pozitive, ndaj... Edhe ndaj ajo që është e shisha, ideja, emrat, e bigjitha lënda e parë, nuk mjafton vetëm tregu i breqëm. Energia kur nuk shpenzohet, energia kthehet. Unë e kam shpenzu energi, ta shme shprej që energi ka mu këtë. Si një bumerang. Në Kosovë jemi shumë një në treg, me të vërtet te për mirë, se të lokal që ka një jemi në Kosovë, punën me produkte tona, jemi shtrinë tregu në Shqipnisë shumë mirë, edhe në tregu në Zvicrës. E tashë, këtë vitë do e sulmujmë Gjermaninë, atje kam jetu, kam edhe shumë njerëzit mi që njo, po atje du me rritë pa kapacitetet, dhe gradualisht i me shku të rritë kapacitetet, besoj si vjetë më rrimë edhe me furnizu edhe Gjermaninë. Po du të me thonë se në Zvicër, lokalet matë njuhtë anë cërre, që rrinë, që kanë traditë edhe hemen, punojnë me dukagjinë dhe me dashtinë me brinë. Po në raportin kualiteti dhe qmimi, si delni në treka, jeni të knaqur? Në Kosovë, nuk mundim edhe ashtë shumë me kërku në qmim, se djetë fuqia blerëse, a në Zvicër jemi shumë mirë. Jeni shumë. Atë, si që shikojmë, të një qepa, pistili të janë lidhur bashkë, qepa ka lëshua kompletë është tretur,
Tu kemi vendosur fërgesën e Elbasanit, e cila bëhet vetëm me speca dhe me urdhër. Dhe këtu po vendosim përsheshin që do bëjmë me bukë misri. Kemi skuqur preshin, do shtojmë bukën e misrit. Kemi vendosur tavën e pistilit, përsheshin dhe fërgesën e Elbasanit, me që pam që andej kishte raki, dhe ne bashkë me Gjeri shtuam dhe një fërgesë që përdoret vetëm me raki në zonën tonë. Japim kavërdisje bukës misrit. Tu ka burrit. Me që jemi në Mars, po, ne s'kemi në Energjik Fat ma, por kemi t'njom. Shumë bukur. Dhe temperaturë kësaj maksimum. Kjo është fërgesa. Po, fërgesa. Këtë fërgesa shtojmë dhe mulqit brenda. Ne i thomi mulqi. Kemi bërë gati edhe domaten e grimimet. Tu kemi mish në qingjit që futëm furë. Tu kemi langun e mishit që kemi marrë nga të përdja hedhur tavës pistilit. A po shë edhe tash, prej jo mbetë. Mire, kujtë dorë, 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 kujtë me pak gjallë dhe fute në furë. Marim pak langu këtu për t'ja hedhur ke përsheshi, i ndanë do t'kofshën vete, ose... Po, po. Hedhim pak langun e pulës. Tu shtojmë domaten. Ke fërgesa. Dhe paka shumë i kemi vënë të trija në paralele për të bërë gati. Shiko qepa, mbaroj sasia e qepës që kishim e shiko sa pak ngelin, po pra, sepse filloj të shkrihet komplet qepa. Si pasi qire që je, ti do provosh të shjatësirët, merë një piron dhe provosh sa e atë të ashtë ose sa farë, si i thoni. Dhe mos e ma shtin e tërpin, hajde. Po, kratë ajse, po kam qek edhe pistilin edhe kepën. Fantastike. Të lutem një sekund. Para tjerëve, prej na tjerëve. Përvoj, prej na. Para tjerëve. O, lumja nona. Për i natit Olës. Për i natit Rudit. Një për mu, një për ata, një për ata. Një për Dejan që është jashtë. Për i natit Dejas. Tani për i natin do lërgosh. Fike qikte, fike këte, parë. Fike gjithë furë, marru në punë, s'na duhet ma si gja. Vesh mu se vendos atë, se të bon pipipi. I që pak e të, ti? Ta he këtë? Jo, ajo më duhet, ma lërë të këtë. Oke. Qysh bëngone? Pip. Op. O, lumja. Unë e që tu pëtë du me nejtë? Hallo, se kom provu! O, lumja nana, që kom e hunger, që kom e hunger! Une që du du me nejt! Shefe, ma lipdoj kuzhinën, ta kreti ki.
Ai kom të gjitha? Nuk një se vesëm. Vesh mi pas në dhëtë të tuja. Ma dhe jem na. Gona, a imësove zemër? Ta ha zemër në qashtë. I kemi gati. Ne kemi gati gjitha. I kemi kry. Po, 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 kryva. Bravo. Ta bëjmë fikse. Vendose këtu, me kësaj. Ka ishtë tava me. Vendose ka e. Hajtë zemër. Oh, bre, po dore t'ja. Hajtë zemër. Si kalove? Mirë mbërë, ma mu kapë që kjo. Ku jesh? Tre luk mlaja, një dytë mlaja. Për ndryshe. Po, për ndryshe. Ndash ndryshe, ndash pa ndryshe, që kjo letrenin me zëty në dyjave, këto mune me gishta me kapë. Këto me luk. Po, dy luk mlaja këtu ke përsheshin. Dhe, është mira. Do të provohen sa më shpesh janë grota, se nuk hanë këtota. Po. Përsheshje dhe kjo të pakta. Ja, tani po i themi të gjithë të letë. Gjithë i rëvojnë këto, ti merë më ato. Bravo, Lula. Jo, gota e pare rakis për mbushet. Gjerja për e mërte, që është njëkoj të i dukshëm për e shkak të vojrave të rike, e du të mu filtru, edhe ku të rejnë pak e boti të i dukshëm. Okej, po une mësafir i kam shef Farukun, shef Naimin. Une ty t'i apë, ti i shpërdor. Une i shkepi. Nga që të bëha të raki dhe pa ndaj bëna fërgjes. Pa tjetër, pa tjetër, fërgjesat shkojnë me raki? Jo, fërgjesa, realisht, fërgjesa me basen është për raki. Për mua jeni dakordu gjithë, vetëm me ma bëni një surprise mua. Almira, pa tjetër, pa tjetër, të gjithë. Plus që e ke marrë qmimin nga kryetari komunës, urime. Falendari, falendari. Urim, urdra. Rudi? Ola, hajde njëse keni meritu. Keni punu. Unë edhe një gotë e kam. Jo, e kemi... A, kjo është meshtë. Ma përme nëpë mamu, e unë të e aja pikur. Po jo, që kjo duhet mu lo. Se e ka likerë më nëna. Edhe kjo për mu. A ki probuti? Unë e po. A po, hajde gëzuar. Shiko, shiko, shiko si e probon, shiko. Hajde gëzuar. Hajde gëzuar.
Se ti qashtu e unë e qishtu? Unë jem katunor. Hajde gëzuar. Gëzuar, gëzuar, gëzuar. Faleminderit që keni vanë kohën e juj që keni ardhë te une. Faleminderit Shef Naimit që është mundu sa tën ditën. Faleminderit grave. Faleminderit Burim që ke gjithë kohë me ardhë dhe di që po të pret Italia. Faleminderit Oxit që e ka pru gjithë këtë makineri dhe djemt këtu për të gjitha. Faleminderit Faruk, e di që e ke kohën shumë të limitume, po ke ardhë me gjithate me në knoq. U ka marrë shpinë teme. Absolutisht. Edhe faleminderit stafit tem të në majet gjuhës të Radio Televizionit 21 për komplet ditën që e kemi kalu. Ne tani do të vazhdojmë ti provojmë gjërat, po m'vjen shumë keq që s'pianini erën, që s'pi provoni veç ta dini që kena më knoq. Zuar, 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 zuar. Për që ata po të rritë ty mjekra. Pira ki me grushta dhe brrrr, brrrr. E morë të eftoni është, është pak e komplikume dhe eftoni, për shkak se ka pak lakështi, po eftoni e ka dhe një veti tjetër, ka ma shumë thartin se sa mëllësi. E në momentin që ka thartin, ma shumë nuk ndodhë fermentimi. Koncentruat, koncentruat që qërë. Kjo është me kepe me, me pestet. Shka kemi qëtu? E me mishkingji. Mishkingji, aaa. Te. Se kjo e erdi tani. Wow. Burimi më duket se tani bën festa. Në dalë të toshia si katonor. Këta janë mantije me gjizë. Qenë? Jo, kjo është pogaç në formë trëndafilit. E banë kunata jeme, Merita, ajo më rapateje. Edhe e ka va për hatër tandë. Falenderit nga zemë. Falenderit nga zemë, sinqerisht. Këta shirojnë pak shumë të orta. Qa, është shumë bukur. A t'ju qesun e tash? O, cilën copë e dojnë? Ska bjerë të më lakën të shijin asaj do t'jemë. Jepa. Edhe pak një plek. Po shë ka po që të dur t'i lëmshën. Prit, qartë copë e dojnë, ta qes një... Copë të madhe. Prit, ti qes dy bre. Provoj edhe lakën asaj. Falenderit. Se veli, qasht. Hajde, kush është? Hajde, kuzhina popullore. Kuzhina të Xherit. Kuzhina e miqve të Xherit. Xheri dhe miq. Pse ju meni ashtu hala jeni të dashuruara? Me një pjata, u ja u ha zemrën. Kjo është kohë shumë e maskë. Ta kapi që shumë. Pasi kjo është e bëme apo sa fatë për mua, krejt rëmë, krejt dhe të ha. Pa tjetër, a ta qesh pak për shesh, Merita? A more për shesh? Mora, mora, më une të një për cjeli. Ta qesh, ta doj veç pak se mas e kime hongrë ose anë tjera. A te mere gjithë se si të Shef Naimit edhe këta të Ollës, po ta qesh, ma e për ta qesh. A ta qesh të Ollës? Po isha vetëm... Ashtu, shumë bukur, falen dhe. Mjafton? Ata që se e pak? Jo, jo, mjafton, jo, jo. Rita? Te na i thojnë iq, të nërë qenë, këtu nuk e di. Provoje ato, ata që se pak për shesh? Shiko këtu. Me pa mu me një pjatë të tilë. Duhet me të fotografu ku e kom telefonin. Këtë do të thotë se ju... Ju jeni si shejtani, dhe doni me më korruptu. Spetakër. Ska gjionë ma e bukur, ndihesh në si në shpijin tënde, për ndryshe une jam në shpijin teme. Absolutisht. Edhe degustësh diçka që është e bërë me zemër. Nga shumë veta. Nga shumë veta, kjo nuk ka qmim. Që në qendër është Shef Naimi, që është shef profesional, pastaj kemi Olën, Meritën, për sëri Shef Naimin, Almirën, edhe Rudit e kemi në fund, nuk e kemi nxjerë nga frigoriferi, zë ajo është mbëlsira në fund. Qarë them? Tani... Për ullem. Tani asgjë pos që të hamë dhe të apim nga një gotë të mirë. Në boftë mirë. Në boftë mirë.
Falderi Gjungjari. Ju baft mirë. Miqtë të nderuar, ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për ju. Unë shpresoj që keni kaluar çaste të mira. Emisioni tjetër e tjetër e tjetër nuk do të jenë më ashtu se s'kam hesapun e javë për javë me thirrje aty me mysafir. Falni. Plus, në rast se pyeteni ç'a kom punu unë, sens kom punu. A o që ashtu? Kurgjë. Vesh kom prit e kom për cilë edhe kom hongër. Mirë po, miqtë të nderuar, do të shoqëroheni në javët në vijim me shumë mysafir interesant, me shumë receta të mira, shumë receta profesionale në kuzhinën e pajisur me teknologjinë më të re moderne nga Frigo Deluxe, me mishin që na e siguron gjithmonë apetit grup dhe do t'i kemi receta tradicionale, ëmbëlsirat dhe pjatën e bebit nga Dea. Ndërsa me mu, kini me bo muhabet, kini mu knaq, edhe, natyrisht, unë ju pres javën që vjen, ju dua shumë, ju faleminderit shumë. For you I was a flame, love is a losing game, five-story fire as you came. Than I could stand. Love is a losing hand. Self-professed, profound, till the chips were down.